Unisën nga sheshi Ademja Shari në Ferizaj për të uthuar drejt porecit të Kroacis. Janë këta nxënësit e gjimnazit Dr. Shaban Hashani, të cilët do të marrin pjesë në garat ndërkombëtare në futsal. Duke parë përgatitjet që kanë bërë deri më tani dhe fitoret që kanë arritur në nivel rajonal, pritjet e tyre janë të mëdha. Jemi përgatit maksimalisht, kena po stërvitjet shumë ma përpora, jena përgatit shumë, besoj që kena më këtu edhe me trofej vendin të. Po më mërmene që nga të këtë përgatit mirë, pasi që kena më përgatit ofër rrëth një muj, dhe ta që kena më sullojnë që cilin me njën tjetin, edhe besoj që kena me po sukses. Trajneri i skuadrës që do të marrë pjesë në këto gare, Naim Karaliti, u shpreh optimist se do të tregojnë sukses në këtë kampionat. Është një garë shumë e rëndësishme, ku shkolla jonë merë pjesë për herë të parë në kampionatin botëror i cili matë në Kroaci. Jemi përgatitur mjaft, kemi punuar mjaft, gjatë këtyre dy mujditve, dhe më hanë prej kur i kem fitu garë të. Për të dhënë mbështetje në udhëtimin e tyre drejt Kroacis, ishte i pranishëm edhe kryetari komunës së Ferizajt, Muarrem Sfarqa. Ne, edhe si qeverisje komunale, jemi jashtëzakonisht kënaqur me këtë që po ndodh dhe konsiderojmë si mirënjohje për punën dhe kontributin në mësimdhënësve të edukatës fizike. Natyrisht që nështa akoma nuk jemi në fazën e përkrahjes materiale të asaj qëfar do të dëhin në këto raste, por brenda mundësive bugjetore ne kemi bërë maksimumin që këta të kenë një përfaqësim të denjtë, që të kenë mundësi madje edhe të nderohen me ndonjërin nga medaljet. Gjimnazistët e shkollës Dr. Shaban Hashani, të cilët do të marrin pjesë në kampionatin botëror në futsal, gjenden në grupin D, grup ky në të cilin ndodhet edhe reprezentacioni i Francës, Belgjikës, Iranit dhe Qipros. Lojën e parë, ekipi Ferizajas do të zhvilloj me reprezentacionin e Belgjikës.